Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Ministria e punëve të brendshme në Maqedoninë e Veriut njoftoi detajet e para për arrestimin e ish-kryetarit të komunës qendër Vladimir Todorovic së bashku me 4 persona të tjerë. Personat u arrestuan dhe u ndaluan në komisariat dhe gjatë ditës do të kalojnë pranë gjyqtarit për procedim paraprak. Ish-kryetari i komunës qendër Vladimir Todorovic nga VMRO DPMNE është arrestuar në ndyshimin për keqpërdorim të pozitës dhe autoritetit zyrtar si dhe pastrim parash për monumentet në Shkup, pjesë e projektit Shkupi 2014. Prokuroria për ndjekje e krimit organizuar dhe korrupsionit ka caktuar një konferencë për mediat për trajtimin e çështjes për projektin. Kryetari i Kuvendit të Maqedonisë së Veriut Talat Xhaferi sot dhe nesër në Leon të Mbretërisë së Spanjës merr pjesë në konferencën për shënimin e ditës ndërkombëtare të parlamentarizmit që mbahet në kuadër të dimensionit parlamentar të presidencës së Spanjës me Bashkimin Evropian në gjysmën e dytë të vitit 2023. Kryetari Xhaferi do të mbajë një fjalim në sesionin kryesor me temë Mbrojtja e vlerave europiane dhe institucioneve demokratike që përballen me sfida e kërcënime të reja për demokracinë, ndërsa do të realizojë edhe takime dypalëshe me kolegët e tij. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Departamenti Amerikan i Shtetit tha për Radion Europa e Lirë se qeveria e Kosovës nuk është koordinuar me Washingtonin sa i përket shpalljes së mbrojtjes civile dhe brigadës së Veriut, organizata terroriste. Ky vendim do duhet të koordinohej me partnerët më të ngushtë ndërkombëtar të Kosovës, përfshirë ata të cilët kanë përgjegjësinë primare për të siguruar stabilitetin e Kosovës. Ne sërish bëjmë thirrje Kosovës që të përmbahet nga hapat e njëanshëm, përderisa ne po punojmë me të gjitha palët për të zgjidhur krizën aktuale, tha një zëdhënës i Departamentit Amerikan të Shtetit për Radion Europa e Lirë. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama e ka cilësuar si një lajm të mirë progresin e idesë së konferencës të nivelit të lartë deri në arritjen e marrëveshjes për zbatimin e planit franko-gjerman mes Kosovës së Serbisë. Në një reagim në llogarinë e tij në Twitter, kreu i qeverisë shpreh se rajoni nuk mund të merret zvarr, nga siç u shpreh ai, një konflikt krejt i kot. Rama bën thirrje për një rajon të bashkuar, në mënyrë që të çohet përpara progresi i integrimit. Po ashtu sipas tij, kjo është koha që autoritetet e Kosovës të dëshmojnë me vepra që rajoni i përket procesit të Berlinit dhe jo ëndrave të Kremlinit. Rajoni. Spitali Fierit është i pari që është pajisur me kartën menaxheriale, më pas qendra spitalore universitare Nën Tereza, Spitali Durrësi dhe i Shkodrës do të kenë autonomi spitalore. Vendimi i Këshillit të Ministrave i jep mundësi si fillim këtyre spitaleve për të shtrirë më pas dhe në rajonet e tjera që mjekët ofrojnë shërbim edhe jashtë sistemit të referimit pas orarit zyrtar të punës. Në këtë mënyrë pacientët kundrejt një pagese do ta zgjedhin vetë mjekun me të cilin duan të konsultohen. Ministrja e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu: Mundësia që ne japim mjekve që të kryen konsulta ambulatore jashtë regjimit punës, jep mundësi natyre edhe për të patur një mbështetje financiare shtese, e cila nuk e tejkalon masën e 30% të pagës bruto. Ambasadoria e Bashkimit Evropian në Tiranë, Kristin Hoffmann, do të largohet para kohë nga posti i saj në fund të kësaj vere. Hoffmann do të rikthehet në shërbimin e jashtëm gjerman nga 1 shtatori 2023, ku pritet të marrë një tjetër post të lartë në shërbimin diplomatik. Prej datës 2 gusht të vitit 2022, Kristin Hoffmann ka qenë në vendin tonë si ambasadoria e delegacionit të BE-s. Largimi i diplomatës gjermane e lë bosh postin e ambasadorit të BE-s në Tiranë me shumë gjasa. Zëvendësuesi i saj pritet të mësohet në vjeshtë. Bota. Mbi 600 persona janë arrestuar në natën e tretë të protestave në Francë, të cilët kanë djegur makina, kanë hedhur fishek zjarre ndaj policisë e janë plaçkitur shumë dyqane. Sot tregtarët po llogarisin dëmet e një nate ku protestuesit sulmuan dyqanet e supermarketet në të gjithë vendin. Mediat franceze raportojnë se në Paris grabitja është fokusuar në rrugën qendrore tregtare të Rue de Rivoli. Trazirat nisën pasi një oficer policie qelloi për vdekje një shofer 17 vjeçar, i cili refuzoi të ndalonte për një kontroll trafiku në periferi të Parisit. Terroristët britanik të Shtetit Islamik po planifikojnë një sulm të madh në publik në Mbretërinë e Bashkuar, por që mund të ndalohet nga forcat irakene kundër terrorizmit. Komploti u zbulua nga oficeri më i lartë i antiterrorit në Irak, generali Abdul Wahab El Saadi, ndërsa forcat e tij sulmuan selitë ISIS-it të fshehura në shkretë të tjerë. Generali, kreu i shërbimit kundër terrorizmit iraken, tha për The Mirror se ekipi i tij e zbuloi komplotin vetëm disa ditë më parë. Të gjitha informacionet e njohura rreth komplotit të mundshëm u janë përcjellë agjensive të inteligjencës britanike. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.